Në lajme ndër të tjera do të ndiqen një aksident tragjik ka marrë jetën një 17-vjeçari në Gjirokastër. Ngjarja ndodhi rreth orës 20:30 minuta të ditës së djeshme në aksin nacional Gjirokastër Kakavia. Zyrtarizohen datat e provimeve të maturës shtetërore 2020 ja rregulla strike që ka vendosur ministria. Shqipëria është vendi me të ardhurat dhe konsumit më të ulët në Europë. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga epiplot.dekor. Ju përshëndes të nderuar televizionin televizionin Kanal 7 jemi në edicionin informativ. Një aksident tragjik i ka marrë jetën një 17-vjeçari në Gjirokastër. Ngjarja ndodhi rreth orës 20:30 minuta të ditës së djeshme në aksin nacional Gjirokastër Kakavia në kilometrin e parë, pranë ish ndërmarrjes së këpucëve. Një aksident tragjik rreth orës 23:30 minuta të mbrëmjes së premtes në aksin Gjirokastër Kakavia në kilometrin e parë pranë ish fabrikës së këpucëve i ka marrë jetën një 17-vjeçari. 17-vjeçari Miftar Çebraj drejtonte një automjet i Benz, i cili ka dalë në rrugë dhe është përplasur me një pemë. Për pasoj ka humbur jetën drejtues i mjetit 17-vjeç banues në Gjirokastër. Sipas policisë, automjeti nuk ishte në pronësi të këtij shtetasi. Në vendngjarje shkoi grupi hetimor për zbatjen e shkaqeve të aksidentit. Mendohet se 17-vjeçari i ka marrë jetën shpejtësia të normave lejuar, si dhe moti i keq merrë sheshiu e ka bërë të mundur për 17-vjeçari të mbante kontrollin e mjetit, i cili i ka marrë edhe jetën. Miftar Çebraj, 17 vjeç, mendohet se pa kohë, ka që ka ardhur me familjen për të jetuar në Gjirokastër, ndërsa burim për familjes bën me dije se trupi i tij do të prehet në vendin e lidhjes në regjin të Tepelenës. Zyrtarizohen datat e maturës shtetërore 2020 ja rregulla strikte që ka vendosur ministria. Delin datat e provimeve të maturës shtetërore 2020, maturantët do t'i nështrojnë provimit të parë atij të qësohuaj në 8 qershor për ta mbyllur më 18 qershor me atë të lëndës me zgjedhja. Në një harë kohor prej 10 ditësh, maturantët të zhvillojnë 4 provime, atë të quhet së huaj, gjuhës shqipe dhe letërsisë, matematikës dhe lëndës me zgjedhje. Ministria e Arsimit kanë qenë udhëzimin ku publikuan datat për këtë vit, ku njoftohen se provimi do të nisë në orën 10 dhe të zgjasë 2 orë 30 minuta. Maturantët për provimin me zgjedhje do të kenë mundësi të zgjedhin mes 11 lëndëve me zgjedhje. Gjuha e huaj do të zhvillohen datë 8 qershor, gjuhë shqipe në 11 qershor, matematika në 15 qershor, provimet me zgjedhje në 18 qershor. Për maturantët e 2020-s, Ministria e Arsimit ka shpërsuar rregullat. Ata që do të konstatohen me celular gjatë provimit do të përjashtohen nga të gjitha provimet e maturës shtetërore dhe kanë të drejtë japin ato vetëm pas një viti, duke humbur kështu mundësinë për të rritha në vjeshtë. Gjatë 2020-s, maturantët për të rezultuar kalues duhet marrin një më pak se 25% të pikëve të përcaktuara në provim. Shqipëria është vendi me të ardhurat dhe konsumin më të ulët në Europë, sa 31% e mesatarës së Bashkimit Evropian. Me të ardhur përfrym që janë sa 31% e mesatarës së Bashkimit Evropian, Shqipëria është renditur e fund në Europë dhe për vitin 2018 së bashku me Bosnjë-Hercegovinën, sipas të dhënave të reja të publikuara nga Eurostat. Megjithatë, në krahasim me vitin e parë ka një përmirësim të lehtë, pasi tregusi është rritur me 1% në raport me vitin e mëparshëm, ndërsa në 2017 ishte 29%. Por në tregusin tjetër, atë konsum individual për frym, Shqipëria renditet e fundit e vetëm me 38% e mesatarës europiane. Për të ardhur për frym në rajon, në vendit të parë është Malizi me 48% e mesatarës europiane, ndjekur nga Serbia 39% e Maqedonia 37%. Për konsum individual për frym sërish e para është Malizi me 58%, Serbia 48%, Maqedonia Veriu 21%. Prej vite Shqipëria dhe vendet e tjera të rajon nuk po arrin të bëjnë para në të ashtu quajtur procesin e konvergjencës që në kupton një rritje më të shpejtë në vendet e zhvilluara në mënyrë që t'i afrohet sa më shumë mesatarëve së tyre. Banka Evropiane për ndërtim dhe zhvillim në raport të fundit Jeta në tranzicion konstatonte se Shqipëria mund t'i duhen 80 vite që të kap mesatarë në vendet e zhvilluara në të ashtu quajtur proces të konvergjencës. Sipas Eurostat, konsumi individual aktual është një masë e mirëqenies materiale të familjeve. Përgjatë shteteve anëtare të Eurozonës në vitin 2018, AIC për frym është prehur se në parifetet e fuqisë blerëse ndryshon nga 56% e mesatarës së Bashkimit Evropian në Bullgari në 134%. Këto të dhënat publikuar nga Eurostat, zyra statistikat Bashkimit Evropian bazohet në
parifetet e fuqisë blerëse të rishikuar dhe shifrat e fundit të prodhimit të brendshëm bruto dhe popullsisë. 10 shtetet anëtare të regjistruar në një konsum për frymë mesatar në BE-s në vitin 2018. Niveli më i lartë në BE u regjistruan në Luksemburg 34% mesatar në BE-s, përpara Gjermanisë 20% më lart. Ato pasuan nga Austria, Danimarka, Belgjika, Holanda, Mbretëria e Bashkuar, Finlanda, Suedia dhe Franca nivelin prej 7 deri në 17% mesatar në BE-s. Konsumi për frymë për 14 shtetet anëtare vendosej midis mesatarës së BE-s dhe 30% më poshtë. Në Itali, Irlandë, Kipro dhe Spanjë niveli ishte 10% sa më pak nën mesatar në BE-s, ndërsa Lituania, Portugalia, Çekia dhe Malta ishin midis 10 dhe 20% më poshtë. Slovenia, Greqia, Polonia, Estonia, Slovakia dhe Rumania ishin midis 20 dhe 30% nën mesatare. Katër shtetet anëtare të regjistruar në konsum për frymë më shumë se 30% në mesatar në BE-s, Letonia, Kroacia dhe Ungaria ishin midis 30 dhe 40% më poshtë, ndërsa Bulgaria kishte konsum për frymë më shumë se 40% mesatar në BE-s. Gjatë 3 viteve të fundit, për frymë në raportin në mesatar në BE-s mbeti relativisht e qëndrueshëm shumicën e shteteve anëtare. Sidoqoftë, rritja e dukshme regjistruan Rumani, 71% e mesatarës së BE-s në 2018 krahasuar me 65% në 2016-ën, Slovakia 73% kundrejt 68% dhe Lituania 89% kundrejt 85%. Në të kundër ulje më të dukshme regjistruan Suedi, 108% në 2018 kundrejt 112% në 2016-ën dhe Francën 107% kundrejt 110%. Në vitin 2018 prodhimi i brendshëm bruto për frymë shprehur në paritetet e fuqisë blerëse varionte nga 51% e mesatarës së BE-s në Bullgari dhe 261% në Luksemburg. Përqendrohemi këto momente zhvillim më të fundit që vijnë nga rajoni dhe bota. Greva sektorin transport vazhdon dhe sot në Francë përballen qeveritë vendosë për të vazhduar reformën e saj të pensioneve historike sipas presidentit francez Emmanuel Macron, i cili përpoq të kursen dhe sindikatat e ftuara në diskutimin javën e kaluar. Mobilizimi mund të zgjasë deri për kryeshlirin pavarësisht festës për dialog nga qeveria që zbulon 2 ditë më parë përmbajtjen e projektit, duke rritur nervozizmin e të gjitha sindikatat duke përfshirë këtu dhe ato që mbështesin parimisht reformën. Kjo është një reformë thyrë themeluese para së gjithash, deklaron presidenti francez duke përmendur një projekt historik për vendin në përgjigje të pyetjes këmbgulse nga shtypin në Bruxelles. Macron ka qenë shumë i matur që prej fillim televizijës në 5 dhjetor, duke lënë kryeministrin e tij Eduardo Filipe në vijën e parë. Komisioni i Ligjeve i Dhomës së Përfaqësuese rekomandoi sot ngritjen e akuzën e presidentit Donald Trump një ditë pas një maratone debati prej 14 orësh të zhvilluar sipas linje partiake. Lëvizjet republikanë bën atë që debati rreth dy akuzave të zgjaten, dhe pse nuk kishte ndonjë shpresë se mund të merrë ndonjë votë demokratëve. Andaj të Komisionit të Ligjeve vazhduan përplasjet e gjata dhe gjatorëve të vona të ditës së djeshme, ndërsa republikanët tregonin të vendosur të zgjasin debatin e akuzave ndaj presidentit, megjithëse nuk kishte ndonjë shpresë se mund fitojnë ndonjë votë demokratëve. Abuzimi postin më jep të jap, rryshfet, quani çfarë të doni. Në fund të ditës nuk keni fakti që të mbështesni variantin tuaj, tha ligjvënësi republikan Guni Redesharer. President Trump gjendet i akuzuar përpara këtij komision për shkak të vetësjelljes së tij, të mënyrës se si vepron me fondet publike dhe me postin, me një çështje private dhe një çështje politike. Pra të dëmtuar të imazhit të kundërshtarit të tij në 2020-ën, tha ligjvënësia demokrate Sheila Jackson Lee. Në akuzën e parë thotë se president Trump abuzoi me pushtetin presidencial kur i kërkoi Ukrainës të hetojë rivalin e tij për zgjedhjet e 2020-s Joe Biden, ndërkohë që pezullonin reformë presioni paketën e asistencës ushtarake. Në akuzën e dytë thotë se ai pengoi Kongresin duke bllokuar përpjekjet e Dhomës së Përfaqësuese për të hetuar veprimet e tij. Javën e ardhshme akuzat do të dërgohen për votim plenar në Dhomën e Përfaqësuesve. President Trump, i cili këngul se nuk ka bërë asgjë të gabuar, beson se do të ketë një shfaqsim të shpejtë gjatë procesit gjyqësor në Senat, i cili pritet të fillojë në muajin e ardhshëm. Lidhët botërorë ruan sot kryeministin britanik Boris Johnson pas fitores vetimtar partisë së tij konservatore në zgjedhjet legjislative britanike. Kancelar gjerman Angela Merkel përshkroi fitoren e Johnsonit në zgjedhjen e fitores të jashtëzakonshme. Presim padurim të punojmë me ju për miqësinë dhe bashkëpunimin në formë midis kombëtorëve, deklaroi Merkel. Gjithashtu presidenti amerikan Donald Trump dërgon urimet e tij të mira përmes një postimi në Twitter. Urime Boris Johnson si të përfitoren e tij të madhe. Gjithashtu presidenti francez Emmanuel Macron deklaron në Bruxelles se fitoria e Johnsonit ishte një moment qartësim për Brexitin. Kryeministri irlandez Leo Varadkar dhe kryeministri italian Giuseppe Conte gjithashtu urojnë Johnson nga Brukseli. Mund të rrisin bashkëpunim për përfitimet të ndërsjellë mes Italisë dhe Britanisë së Madhe, urime deklaron Conte. Matteo Salvini, ish ministër i brendshëm italian dhe drejtues i partisë ekstrem të djathtë Liga, uroi gjithashtu Johnson përfitoren përmes një postimi në Twitter. Nga kënd vështrimi polakë dhe IBS është e rëndësishme për sa kohë do të ketë një stabilizim të skemës politike në Britani. Shpresojnë që së shpejti të hapin kapitull 2, deklaron kryeministri polak Mateusz Morawiecki, mes të tjerash. Shtetet Bashkuara kanë testuar ditën e djeshme dhe një tjetër raketë balistike. Kujtojmë që kjo është prova e dytë në 4 muajt e fundit që kur Washington u rroq nga një traktat me Rusin, i cili ndalonte testimin e raketave balistike.
Parlamenti Rus në 18 qeshor vendos për zulluar këtë traktat. Rusia është vënë në qendër të akuzë nga shtetë të bashkuar dhe NATO-ja për shkeljen e këti pakti. Si pas njoftim të departamentit të mbrojtjes, lëshimi raketës u bën nga baza aerore të Vandenbergu në veri perëndim të Los Angelesit. Nga pika lëshimit raketa fluturën në distancë për 500 km, duke rënë në një zonë të hapur të oqeanit pajisor. Raketa këtij lloji mund të pajisë me anë bërthamore kimike ose biologjike. Shteti Rus me anë të Vladimir Yumorskij është shprehur se është alarmuar jo pak për nga ky testim. Testi i parë raketës në SBA ndodhi në 18 gusht, veprim ky që nxiti me një reagim në Moskës, e cila akuzon Washingtonin se po shkakton tensione lufte. Duke lënë pas zhvillimet nga rajon dhe bota, përqendrohemi sërish me informacionet në vend. Meteorologët parashikojnë se ky dimër do të jetë ekstremisht i ftohtë, me temperatura që shkojnë deri në -20°C. Dimri i vërtet duket se do të nisë tani pasi pritet që temperaturat ekstremisht të ftohta të kaplojnë vendin përgjatë ditëve në vijim të muajit dhjetor. Duke thënë se në gjysmën e dytë të këtij muaji temperaturat do të shkojnë deri në -20°C. Meteorologët thonë se gjatë ditëve në vijim do të ketë një ulje më të madhe të temperaturave, si ato minimale dhe atyre maksimale. Konkretisht nga Endja do të ketë në fakt një rritje të lehtë të temperaturave, të cilat do të shkojnë deri në 7°C, ndërsa minimalja -1. Vendi ynë do të vazhdojë të jetë në ndikimin e masave ajrore që vijnë nga pjesa verilindore e rajonit. Këto masa kanë një shkallë të lartë të lagështirës, për jelloj ka një ulje të temperaturave si atyre minimale dhe ato maksimale. Nga dita e njëjtë do të ketë përsëri rritje temperaturë maksimale shkon në 7°, ndërsa minimale në orët e para -1. Ndërkohë, pikërisht në gjysmën e dytë të muajit temperaturat do të shkojnë -20°C dhe kjo situatë do të zgjas 10 ditë. Mësohet gjithashtu se deri në fund të muajit do të ketë rreshje shiu dhe dëbora, të cilat nuk do të jenë të qëndrueshme, si në vendet kolinore dhe ato malore, ashtu dhe ulëtërsira, meqense dhe nga Endja ka një rritje të temperaturave do të përfshihen nga rreshje dëborës që do të jenë simbolik dhe një situatë e pranueshme. Por gjithsesi, specialistët thonë se ky dimër do të jetë më i ftohtë se dimri i vitit paraprak. Të gjitha këto ndryshime janë në përputhshmëri me fushat fizike ku ne jetojmë dhe duhet të përshtatemi me ndryshimin e temperaturave. Përqendrohemi këto momente tek parashikimi i motit, ku grafika na njeh me motin për 3 ditët në vijim. Gjirokastër.online, faqja e zërit ton të përbashkët. Mjefton një klik dhe aty do të gjeni lajmin që ju kërkoni. Channel 7 Gjirokastër Online, mund të na ndiqni kudo ku ju ndodheni. Lajme minutë pas minute, emisione, kronika, shtypi i ditës, foto lajmë, kulturë, kuriozitete, kuzhinë, sport, transmetim live. Channel 7 Gjirokastër.online, ajo që ju duhet. Zëri jonë përbashkët. Me parashikimin e modit kemi mbyllur këtë edicion informativ. Unë lëshoj qirin e program në vijim. Bashkë, miru pafshim.